Mirëmbrëma dhe mirë se gjejmë edhe sonte me emisionin e drejt për drejt pro vita, por kjo emision është edhe njëri të emisioni i fundit për këtë vit. E në këtë emision, ne kryesisht do të flasim për atë se çfar krejt e shënoi sektorin e shëndetësis gjatë vitit 2022. Unë fillim të emisionit do thoja se edhe ky vit i ri do na gjen me halle dhe problemet e vjetra në sektorin e shëndetësis, por nga ana tjetër, ja, në mënyrë ekskluzive për ju të tregoj se kemi edhe një lajm të mirë, sidomos për mjekësinë primare. Vetëm 2 orë më parë u soll vendimi që të rritet kapitacioni për mjekët stomatolog primar, ginekolog dhe ata familjar. Por detajet nga njëri i pari këtij dekastirit, doktor Bekim Sali, ministri i shëndetësisë, mirë se erdhët në provita. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën dhe mundësinë të bashkëbisedojmë edhe për lajmet e mira, po edhe për lajmet e ndjeshme në këtë sektor kaq shumë të ndjeshëm dhe sensitiv. Një nga problemet ishte edhe fakti se mjekët familjar ishin jo të gjithë në ca, në ca varianta mund të themi ishin edhe një farë lloj proteste, por nuk dilnin në rrugë, apo jo aty diku bënin një farë lloj proteste dhe ja tani keni një lajm të mirë për ta rritet kapitacioni për mjekët familjar. Të fillojmë me lajmin e mirë sepse me të vërtetë dikasteri i shëndetësisë ka shumë probleme të tjera. Për cilat duhet ju t'jepni përgjegjësi ose llogari tani se çfarë keni bërë apo jo. Po, mi faleminderit që po e fillon në emisionin me një lajm të mirë për gjithë mjekët e nivelit primar, duke kyçur ata stomatologët e përgjithshëm të nivelit primar, më thënë stomatologët am, mjekët am, familjar, gjithashtu edhe ginekologët am. Ginekologët mos t'i harrojmë po. Sot para 2-3 orësh u mor vendimin në Këshillin Drejtues të Fondit të Shëndetësisë nga ana e Këshillit Drejtues. Për rritjen e kapitacionit, 61 denar për stomatologët dhe 75 denar për ginekologët dhe për mjekat e përgjithshëm. Nëse i kthehemi të kaluarës, gjatë këtij viti kemi pas disa tendenca për rritjen e kapitacionit, por natyrisht gjithçka shkon me rebalansin e buxhetit shtetëror, pa mundësia për të arritë atë më herët. Përfundimisht sot u soll vendimi dhe uroj që ky vit i ardhshëm të fillon mbar ashtu siç po jep shenjat e para. Natyrisht shëndetësia si sektor shumë sensitiv dhe kaq shumë i shpërndar dhe i gjerë për gjithë banorët e këtij vendi, nuk presim, është jo optimiste, jo reale të presim të zgjidhen gjitha problemet për një herë, por sistematikisht mundohemi të balansojmë energjinë tonë dhe të fokusohemi në gjitha sferat, sikur niveli primar që po e zgjidhin pjesërisht, por na kanë mbetur. Pjesërisht edhe një ca mjek që ishin këtu, do ju ndërprej janë me respekt apo jo. Mjekët familjar, domethënë shpeshherë kanë qenë në emisionin Provita dhe kanë treguar se nuk është vetëm problemi kryesor kapitacioni, por kanë edhe hallet e tjera, do të thotë kjo se natyrisht ne të gjitha hallet i kemi shtruar para qeverisë dhe të gjitha institucionet të cilat janë të lidhura ngushtë për përmirësimin e kushteve në të cilat punojnë mjekët tanë. Unë personalisht trajtimin e çështjes së mjekëve am nuk e shoh nga perspektiva e mjekëve, sa e shoh nga nevoja reale e pacientëve të drejtohen në derën e parë, ajo është në nivelin primar të sistemit shëndetësor. Sa më herët qasen në nivelin primar, sa më herët marrin shërbimin shëndetësor, sa më të kompletuar e kanë shërbimin shëndetësor në nivel primar, aq më shumë e kursejmë ngarkimin e nivelit sekundar dhe terciar. Por, nga ana tjetër, edhe mbrojmë shëndetin e pacientëve duke mos anashkaluar ose mos vonuar reagimin e sistemit apo mjekut me trajtim të nevojshëm për pacientin dhe duke trajtuar smundjen në gjendjen akute, duke mos lejuar që ndryshimet ose problemet akute të kalojnë në fazë kronike, ku shpesh herë fazat kronike janë me pasoja më të rënda edhe për gjendjen e pacientit, po edhe për sistemi shëndetësor, kështu që pe kësaj perspektive, kur e shoh sistemi shëndetësor, kjo më nxit që fokusi im në krimin e politikave shëndetësore të jetë më tepër në nivelin primar, se sa në atë sekundar dhe terciar, duke pas parasysh se çdo nivel e ka peshën e saj, nevojën. Definitivisht, jo rastisht është standard, domethënë edhe në atë mënyrë. Natyrisht, gjatë emisionit të shpresoj që do të trajtojmë çdo nivel në pjesët e tyre ku kemi punuar. Me që përmendet mjekësin primare, po. Një përkujtim për
besoj mjekët e nivelit primar janë në dieni, ndjekin rrjetet sociale, lexojnë kumtesat të cilat i lëshojmë në media, se në 2 mujorshin e fundit ne kemi pas takime intenzive me 3 odat të mjekëve të përgjithsh, do më thënë të odën e mjekëve, odën e stomatologëve dhe farmacistëve, për gjitha ndryshimet të cilat po i bëjmë në ligjin për mbrojtje shëndetësore dhe ligjin për sigurim shëndetësor. Jo, që mjekët mund të kenë në rrjetet sociale qasje ose përdorin, me gjithat janë në punë, po thuaj se dy ndryme, janë mjek familjar dhe nuk të thuaj vetëm rrjetet sociale, doktor, se mund të kryjnë punë që të informojnë. Ata ishte vetëm një sugjerim, një. Po, është një mënyrë e komunikimit tonë. Për cilin besoj se pajtojeni se rrjetet sociale nuk mund të zavendësojnë as mediat, po edhe e ceka edhe komunikimin ton të vazhdueshëm që e kemi përmes kumtesave, përmes medjave, për gjitha propozimet të cilat vijnë nga odat e mjekëve, stomatologëve dhe farmacistëve, lidhur me ndryshimet që i përgatisim në sistemin shëndetësor. Në mënyrë telegrafike, ka shumë risi, ndryshime, çfarë janë ato? Ka shumë risi në aspektin e stomatologëve, bëjmë ndryshimin edhe të kapitacionit edhe të ingerencave të punës për stomatologët e përgjithshëm, natyrisht që të kenë drejt të punojnë nga një ordinancë në ordinancë tjetër, po edhe të ofrojnë shërbime specialistike në nivelin primar, ajo që është e njohur për stomatologët, mundet një kirurg të intervenon në nivelin primar, për arsye se natyrisht këtu lidhen me kontratë. Ajo është puna shtesë të cilën ja mundësoj mjekut kirurg stomatolog, që të mund të praktikon punën e tij edhe në ordinanca primare. Në pjesën e farmacisë, për herë të parë, po mundohemi të tentojmë që me ndryshim të ligjit dhe adaptim të neneve të ligjit, t'ju mundësojmë farmacistëve të zgjidhen si farmacist am, apo farmaci barnatore am. Që do të thotë që eventualisht mos e zavendëson mjekun, që nuk kupton se kyçen për herë të parë farmacistët kyçen në sistemin e shëndetësor, duke ofruar edhe shërbime shëndetësore të tipit matjet e sheqerit, matjet e shtypjes dhe peshën e trupit, që janë indikator shumë të rëndësishëm për gjendjen e përgjithshme të pacientëve. Për herë të parë mjeku, farmacisti am do të ketë drejt, sipas asaj që ne e planifikojmë dhe kemi diskutuar, do të ketë drejt të vendos të dhana për pacientin në sistemin e terminit tim, për arsye se mjekut am kjo do t'i ndihmon në relaksimin e pritjes të cilën shpeshherë pacientët e bëjnë të mjeku am, dhe duke pas parasysh se një mjek am mrenda një turni ditor shërben rreth 50 pacient, ne mundohemi spaku 10-20% të zvoglojmë vizitën të mjeku am dhe këtë ta praktikojmë të farmacitë më të afërta. Natyrisht kjo do të ndihmon edhe shumë pacientin në aspektin e marrjes së terapisë kronike të cilën e kanë. Ato në kontinuitet marrin terapi. Këto kontrola do duhet i paguaj pacienti apo do nëse veç kështu lidhur me matjen e peshës trupore dhe shtypjes nuk do të paguhen, vetëm pjesa e participimit të participim do të ketë vetëm për pjesën e matjes së sheqerit, natyrisht duke pas parasysh se ka edhe harxhim material aty. Por në fazën fillestare, farmaceutët nuk do të kenë kapitacion, sikur që kanë mjekët tam dhe stomatologët. Ndoshta në të ardhmen, pasi të kalon faza pilot që ne e planifikojmë të jetë një vit. Kur mund të presim një vit të tillë? Kjo është shumë e lidhur me ndryshim të ligjit për mbrojtje shëndetësore dhe sigurimi shëndetësor, për arsye se gjithçka do të jetë në suaza të sistemit. Nuk mundemi ta nxisim apo të nxitojmë në futjen e diçka si shërbim shëndetësor në farmaci, nëse nuk është e bazuar në ligj. Lidhur me farmacit am, është një lehtësim shumë i madh për pacientët. Terapinë kronike nuk do të kenë nevojë të shëtisin në përbarnatore për të gjetur një bar në një vend dhe barin tjetër në farmaci tjetër. Në momentin kur farmacia furnizohet me terapinë, i paraqitet pacientit am dhe i asiguron sasin dhe i adorzon pacientit am. Ashtu si që është edhe në disa vende zhvilluara, nëse nuk vende të zhvilluara, duke marrë praktikat e efikase në vende zhvilluara dhe ne mundohemi atë ta implementojmë në sistemin tonë, që do t'jetë lehtësim edhe për vetë farmacit për t'i planifikuar furnizimet të cilat i bëjnë. Natyrisht deri më tani, ata furnizimet i bëjnë në bazë të praktikave apo furnizimit potencial të pacientëve që i kanë
në vendbanimet ku, ku ata funksionojnë, por pas ndryshimit ku, ligjeve dhe kushteve të reja të punës, farmaci do të mundën të planifikojnë sasit e caktuara për pacientet caktuara. Okej, rregull, dhe besoj që këto synime që për i keni do. Mjekët am të përgjithshëm, është shumë e rëndësishme të, të cek se i kemi përgatitur 5 protokole apo 5 diagnoza të ndryshme të cilët do të mundet tani ma niveli primar të shërben pacientet dhe jo të japin udhëzime deri te mjekët specialist duke pas parasysh ngarkesën e nivelit sekondar në shtëpi shëndeti, qofshin ato ose në spitalet e përgjithshme, mos lasim më në ato të cilat. Nivelin e ulim, domethënë pacientët nga niveli sekondar i kthejmë te mjeku am, aty do të mund ta marrin shërbimin, aty do t'ju përshkruhet edhe terapia dhe pacientët të cilët kanë vizita më të shpesha te mjeku am për çështje sheqeri, shtypje apo smundjet kronike që mund ti apo do të mund trajtohen, do të mund të trajtohen në nivelin primar. Natyrisht duke mos dhënë udhëzime për ngarkesë. Ai keni harruar pacientët që jetojnë në vendet rurale, atë është problem edhe mjeku familjar shumë larg, jo shumë mjek nuk pranojnë shkojnë. Keni vizituar ju si ministër se tashmë një vjet do i bëni pas 3 javë apo jo që po e udhëhiqni këtë ministri keni vizituar domethënë vendet rurale ato sa do këtë ato klinik ato ordinanca modeste që ishin nuk di sa funksionojnë se dhun si ekipi provitës tash një vjet si kam vizituar si qëndron puna aty ministër aty si do mundsoni që çdo pacient çdo banori i vendeve rurale të ketë më afër qasje mjekësore ashtu siç kanë premtuar edhe para ardhësit e juaj çdo ministri i shëndetësisë në këtë studio kanë thënë shërbimet cilësore më afër pacientit në vendin ku jeton po nuk këtë temë do të kishim mundur ta trajtojmë në një emision të tërë, gjithçka që kemi bën ne lidhur me paraprgatitjet tona për t'i ofruar vërtet pacientit shërbim primar në vendbanimin ku jeton. Telegrafike shkojmë. Për arsye se kemi hasur vonesa në drejtimin e pacientit nga vendbanimi deri te niveli primar, marrjen e shërbimit primar, që për fat keq shpesh ndodh që me vones paraqiten te mjeku am dhe mjeku am me automatizëm në kohë të shkurt jep udhëzimin për nivelin sekondar. Ajo shpesh herë është jashtë vendbanimit ku jetojnë ata. Për fat keq koncentrimi i tepër që është bërë në qendrën klinike universitare në Shkup është destinacioni i parë i cili për shkak të urgjencës së gjendjes shëndetësore të pacientit nga niveli primar drejtohen në nivelin terciar, duke mos u drejtuar ose kushtimisht. Po des po kanë termine, doktor, ju lutem, ministër. Jo, kemi shumë pyetje më njëherë nga shikuesit, po nuk është vetëm problemi që ne shkojmë me vonesë si pacient, las, po problemi është se nuk mund të kemi çastje se termini jem po çalon. Nuk kemi, domethënë, termine. Gjithçka, domethënë, sipas si zakonisht po janë zënë specialistët. Gjithçka ndalet në nivelin primar. Sa më shpesh është niveli primar, sa më shpesh është inspektimi apo kontrolli ose komunikimi i mjekut tam me pacientin, aq më herët reagohet në momentet kur ka ndryshime shëndetësore të, mos ta them, smundje të banorët tan, të pacient potencial. Dhe këtë model e kemi zhvilluar me shtëpitë e shëndetit për arsye se shohim mos interesim nga mjekët e përgjithshëm të punojnë në vende rurale, janë vështirësitë administrative, është vështirësia për të mirëmbajt ose për të mbajt një vend pune për motra medicinale, për të paguar qiran, për të ngrohur dhe mirëmbajt objektin ku do të punojnë. Pastaj ndoshta edhe udhëtimi, rruga. Gjitha këto pengesa ne në komunikim të vazhdueshëm me mjekët am dhe me odhën e mjekëve dhe me gjitha shoqatat të cilat merren me problemet e nivelit primar, i kemi diskutuar dhe kemi arritur në një konstatim se shtëpitë e shëndetit në periudhën e ardhme, gjatë këtij viti që vjen, duhet të bëjmë planifikimin e punësimeve të reja për mjek dhe motra, të cilët do të jenë mobil. Që nuk kupton, shtëpitë e shëndetit duhet të furnizojnë më tepër me vetura ambulance dhe të vizitojnë çdo fshat në bazë të programit javor të cilin ata do ta përcaktojnë. Natyrisht kemi 34 shtëpi shëndetit dhe të gjithë ata sa do keni probleme me vetura, ne edhe ashtu kemi vetura probleme me numrin e veturave ministre. Ne kemi nxit të gjitha shtëpitë e shëndetit të bëjmë programe javore kur mund të vizitojnë çdo fshat në bazë të numrit të banorëve dhe natyrisht në bazë të lëvizjeve demografike të cilat i kanë ata, në çfarë drejtimi ka 2 ose 3 fshatra dhe sa janë të mëdha ato fshatra.
problemi, para këtu paraqitet problemi i furnizimit me autoambulanca. Dhe këtë për hir të vërtetës, un kam shfrytzuar çdo takim me ambasador dhe me përfaqësues të fondeve të ndryshme, të cilët e ndihmojnë sistemin shëndetësor, fokusin ta kenë për vitin e ardhshëm në autoambulanca. Çdo vit këto fonde, këto ambasador, dashamir dhe bashkëpunëtor të sektorit shëndetësor të ne kanë dhuruar donacione të ndryshme në pajisje, disa në renovime, adaptime. Donacionet, minister? Donacionet, kështu, kemi një program të cilin duhet të realizojmë, ne janë 65 autoambulanca të cilat i presim si donacion nga shteti kines. 65? Kur i presim? 65. Ajo është iniciativ që nga viti 2020 dhe është në procedurë sipër, ne kemi porosit ata, kemi treguar sakt se sa na duan, çfarë lloj pajisje duhet të ketë në autoambulanca. I presim brenda vitit 2023 sipas dinamikës të cilën ne kanë prezentuar ata, por mbetet të shohim se a do të realizohet ky donacion, që është ambicios, është 65 autoambulanca. Por nuk kemi ndejtur duar kryq, jemi aktivizuar me gjithë kapacitetin ton që në 3-4 mujorshin e fundit ne vetëm këtë çështje e flasim se kemi nevojë për autoambulanca. Natyrisht edhe në qeveri këtë punë e kemi paraqitur si nevojë për ta plotësuar nivelin primar për sa i përket prezencës ton si sistem shëndetësor në vendet rurale. Tu në suazat të autoambulanceve apo ekipeve mobile të cilët do të vizitojnë vendbanimet rurale, jemi duke menduar aspektin e dhënjes e terapis, por terapia perorale e cila meret nga ana e pacientit dhe jo ajo perkutane e cila jepet nga ana e ekipit mjekësor. Dar zotit i kemi këto 65, po edhe atë që të shtohet numri krejt, por për të realizuar këto nuk duhen vetëm vetura, po jo ose këto veturat të dedikuara apo stafat për trajtim të pacientëve se për shërbime mjekësore, si që janë edhe apo jo veturat e ndihmës të shpejt, me kuadron kemi problemet. Edhe kuadron e kemi nxit. Tani mos themi vazhdimisht po ikin, po ikin, po me të vërtet kemi problem me mungesë të kuadrit, mandej edhe kemi shumë sektore që janë deficit. Çfarë do planifikoni këtë drejtim? Dhe a keni menduar gjatë vitit që po e lëm ju këto kuadrin një farloj nevoj, strategjie ka... se si do i mbani, si do i ktheni, ose si do krijojmë kuadro, se për të bërë specialist nuk është vetëm mbarimi një fakultetit të mjekësisë, po kemi edhe shumë shkallë të tjera. Për nivelin primar, kuadri duhet të jetë i përgjithshëm. Nuk do të ngelim neve vetëm për primirin, ishte vetëm për primaren. E lidhëm pak bisedën se ju duhet edhe mjek primar tek e fundit për këto kontrola siç po thoni në vendet rurale. Në aspektin sekundar këtë vit spaku kemi bën një hap shumë të madh drejt sigurimit të numrit më të madh të specializantëve, të cilët do të mbarojnë specializimin dhe me shpresë se ata do të mbeten në vendin tonë dhe natyrisht punojmë edhe në drejtimin që t'i mbajmë këtu, t'i motivojmë në gjitha aspektet që ofshin ato në pagat mujore, që ofshin edhe në kushtet e punës të cilat, në të cilën duhet të punojnë mjekët specialist. Për herë të parë, pas 28 viteve të ekzistimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës, Fakultetit të Mjekësisë në Suazat të Universitetit Shtetëror të Tetovës ja dham të drejten me 7 specializime të ndryshme të cilat për herë të parë si vjet po fillojnë. Gjitha procedurat juridike dhe procedurat e dhënjes së lejes dhe planifikimit në programin vjetor për specializime i kemi kaluar në qeveri dhe Universiteti Shtetëror i Tetovës tani më veç më mund të fillon me publikimin e konkursit për të gjithë të interesuarit për specializim. Këtu kemi edhe një risi tjetër që është për të përshëndetur, do me thënë kemi neve edhe ndryshime në vlerësimin ose rangimin apo jo të Po, të kështu, notave në dikur ishi pak më të tani si të disi duke dashur të ndihmojmë sistemin ne ndryshuar, po, kemi vullumtuar gjitha kapacitetet të cilat kanë potencial për specializim dhe kanë interes për specializim por për shkaqe administrative kushtimisht thamë për shkak të rangimeve të ndryshme të cilat janë bërë në të kaluarën ka pas pengesa në vlerësimin e notave të cilat më thënë notës mesatare, të cilën mjekët e ri të cilët mbaruan Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin Shtetëror të Tetovës ishin të diskriminuar
në momentet kur duhesh të specializojnë apo të konkurrojnë për specializime në Universitetin Kiril dhe Metodi. Kjo procedurë quhet ponderimi, është vlerësimi notës, të cilën në të kaluarën nota mesatare në Universitetin Shtetëror të Tetovës 8, gjatë ponderimit vlerësoheshte herë 0.9, që nëm kuptonte se mjeku i ri notën mesatare e kishte 7.2 në momentin kur aplikonte për specializim. Vetëm dallimi do t'a përshkruaj. Gjatë vitit të kaluar, 4 specializant të ri kanë filluar nga fakulteti i mjekësisë në Universitetin Shtetëror të Tetovës, dhe këtë vit, me ndryshimin e ponderimit, me vlerësimin më të madh të notës mesatare, si vjet kemi 19 specializant të cilët filluan specializimet në drejtime të ndryshme në fakultetin e Kiril dhe Metodit, dhe unë shpresoj dhe jam optimist. Rangimi do një të thoni se është i njëjtë, ose pointimi, ponderimi është i njëjtë, si në për studentët ose... Tani vlerësimi bëhet herë një. Për mjekët e... Po, tani vlerësimi notës bëhet herë një, edhe në Kiril dhe Metodit dhe në fakultetin e mjekësisë në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Që kthejmë edhe një çik tek mjekësia sekondare, se besom një minuta tikin shumë shpejt e ne kemi për shumë çështje të bisedojmë. Një nga problemet më serioze me vitet të tëra është termini im, edhe pse ne gjithë jemi për terminin tim, se gjithçka është më lehtë kur kemi apo jo termin tim, shkon tek një specialist, kontrollohesh, ministri, këtë është në rregull. Por problemi është se shumë pacientë ankohen se nuk kanë termine. Çfarë të ndodh, po funksionon apo jo sistemi termini im? Sepse besom në disa herë kemi bërë qasje, nuk kemi kuadër i cili mund vije këtu, s'paku flas për shqiptar se ne jemi program në gjuhën shqipe, nuk kam person i cili mund vjen dhe të na sharon se si funksionon sistemi mirë dhe në çka po çalon. Sepse edhe mjekët tam kanë probleme me pacientët, pastaj ata po duhet u sharojnë pacientëve se nuk ka termin për një kontroll specialistike. Qoftë edhe në atë mjekësinë sekondare, në poliklinikat apo në spitalet e përgjithshme. Në opinion fitohet përshtypje se sistemi, termini im nuk është funksional. Në fakt, do të mundohem me pak fjalë të spjegoj arsyen se pse nuk funksionon, kushtimisht thënë. Jeni dëshmitar, jemi të gjithë në dëshmitar, se sistemi shëndetësor është shumë i fokusuar në qendrën klinike universitare në Shkup dhe spitali përgjithshëm 8 shtatori në Shkup. Këto janë dy krye qendra të cilat ofrojnë më shumë të shërbime shëndetësore. Këtë shohim ne edhe në analizat e periudhës së kaluar, duke filluar nga viti 2018, 19, 20, 21, 22 si vjet, numri i shërbimeve shëndetësore, qofshin ato spitalore, specialistike, konsultative apo radiodiagnostike, niveli, numri total në nivel vjetor është rreth 500.000 shërbime për pacient të cilët vinë nga jashtë Shkupi. Që në përpjestim nënkupton 2.000 pacient apo 2.000 shërbime shëndetësore bëhen në baza ditore që drejtohen prej jashtë Shkupi në drejtim të Shkupit. E keni lëcuar problemi pse atëherë, ndoshta se ne, nga ana tjetër se cili pacient ka drejtë të zgjedh apo jo edhe institucioni po të zgjedh edhe mjekun i cili do e kontrollon. Qasja në zgjedhjen e problemeve është qasja e mjekëve. Fillimisht anamnezë, diagnostik dhe pastaj terapi apo trajtim. Sot mund të flasim edhe për anamnezën, edhe për diagnostikën, po edhe për zgjidhje. Natyrisht nëse kemi hapësirë kohore. Problemet ndodhin në momentet kur në disa institucione, në brendin e shtetit, pa marë parasysh pjesa perëndimore, lindore, qendrore e shtetit, o nuk funksionon pajisja për arsye se është vjetruar, o aty nuk ka kuadër për shkak se ka lëviz, pensionim, shpërngulje, avancim në institucion tjetër, apo hapësira ku funksionon institucioni është mbyllë dhe nuk është funksional për shkak se para një kohe motrat kanë lëviz apo nuk i plotëson kushtet qofshin ato kadrovike apo të pajisë. Më thënë, reparti është mbyllë. Dhe brenda kohës nuk kemi arrit në si sistem shëndetësor të rikthejmë fokusin në investim në pjesën e mbrendisë së shtetit apo në qytetet të ndryshme. Gjithçka ka qenë fokusuar në investim në qendrën klinike universitare. Tani ne kemi filluar të disperzojmë shërbimin në 8 shtatorë dhe në Tetovë.
numrat flasin se udhëzimet më të mëdha diagnostike dhe specialistike konsultative janë nga zona e Kumanovës dhe Tetovës. Mirë, në Kumanovë kemi spital përgjithshëm, po edhe ai spital me sa e di ka një sër problemesh. Ja, nëse nuk gaboj mamografi nuk punon, nuk funksionon. Nuk e di a e keni riparuar ajo, nga se premtova se do të Spitali Klinik Tetovës pothuajse gjitha profilet e mjekëve i ka specialist. Tani funksionon. Dhe ne duke pas parasysh se kemi diagnostikim të sakt pse janë problemet, parasysh se kur është gjithçka e fokusuar në një vend, edhe pacient dhe resurset e njerëzore, kadrovike, janë të kufizuara, nuk ka mundësi që termini im, edhe me termine të rregullta, po edhe prioritare, të cilat i shtohen termineve të rregullta, të funksionon në mënyrën si duam ne. Tani, qasja jonë është të disperzojmë shërbime dhe t'i kthejmë në vendet ku jetojnë banorat. Investimet e para që po i bëjmë në pajisje, në furnizim dhe në edukim të kuadrove, dhe në shtim të shërbimeve shëndetësore, apo shtimin e reparteve funksionale në spitale është 8 shtatori, për shkak të kapacitetit... Po da, që kemi mungesë kuadrit. Për shkak të kapacitetit real, hapsinor, ne po mundohemi të shtojmë shërbimet, si për shembull onkologjin me akcelerator të ri, magnetin e rezonancës, rezonancën magnetike e bëjmë investimin e bëmë veçma funksionon në 8 shtatori, sot kemi tani veçma jemi në instalim e sipër të dy angiografëve të ri, një kompjuter tomografik e kemi investuar dhe e kemi bletë të ri, mamografi është i ri, në Tetov njëjtë e kemi bërë për shembull investimin në kompjuterin tomografik të ri, mamograf të ri me biopsi, kemi blerë dhe siguruar tani është në fazë të instalimit, ndoshta edhe e keni vërejtë se po e bëjmë një investim shumë të madhë në Spitalin Klinik të Tetovës, vlera është dikun rreth 3.5 milion euro investime me qëllim të aktivizimit dhe të funksionalizimit të qendrës urgjencës në Tetovë. Është një ndërtesë e cila është mbaruar me ndërtim në vitin 2010 dhe në ndërkohë nuk ka pasur lëvizje serioze në aspekt të funksionalizimit të asaj ndërtese. Aty sa më kujtohet kanë qenë, do të thonë aty kemi repartin e kardiologjisë, kemi mamografin, kemi kompjuterin tomografik, po rezonancën magnetike, kështu që do të thonë se me defekte të shpeshta. Por ndoshta jo ashtu siç do tash ju e dini më mirë se ju kemi hasur në defekte të shpeshta, por arsye se çdo udhëzim që jepeshte nga Spitali Klinik i Tetovës në drejtim të Shkupit, për ne ishte një alarm që të shohim cila është arsyeja. Dhe arsyeja është defektet e shpeshta të pajisjeve të cilat janë të vjetruar atje. Domethënë, fokusi është të disperzohen shërbimet dhe pacient nga Tetova mos të kenë nevojë të vinë në Shkup. Sidomos ata të Gostivarit, të pjesës perëndimore të vendit tonë, mos të kenë nevojë të drejtohen në Shkup, ku ka mbi ngarkesë të sistemit, por të drejtohen në Spitalin Klinik të Tetovës, ku tani po sigurojmë pajisjet, natyrisht me planin vjetor për punësime dhe angazhim të mjekëve të ri, Spitali Klinik i Tetovës duhet të planifikon në vitin e ardhshëm të bënë edhe punësime të mjekëve të ri. Çka me mungesën e kuadrit në spitalin e Strugës, nga se edhe mjekët prej atje bën thirrje, ju përmendët rrjetet sociale, ja tani unë po ju them në rrjetet sociale se kanë mungesë të kuadrit dhe se foshnjët fëmijët nga Ohri, Struga, s'po ka kush ti trajtoj, nuk po mbrin. Kështu bëhet fjalë për 4 pediatrë të cilët funksionojnë në Strug dhe ata kishin kërkesë për t'u vazhduar afatin apo të drejtën e punës deri në moshën 67 vjeçare dhe ne atë kemi dhënë përgjigjen pozitive, por arsyesa se kemi mungesë të pediatrëve në nivel shtetëror. Është normale në këtë rast po. Tash kur kthehemi te problemi i kuadrove specialistike, është edhe një çështje të cilën po mundohem ta nxis edhe pse nuk është në ingerencat e mia, por nevoja për krijimin e kuadrove me cikle më të shpesha, për arsye se tash programi i specializimit në Universitetin Kiri dhe Metodi është 6 vjeçar. Është 72 muaj dhe kjo po na imponon të unë drejt fakultetit të mjekësisë në Universitetin Kiri dhe Metodi të nxis iniciativën për të dhënë programe më të shkurta për specializime, sidomos specializime të drejtimeve të cilat do të shërbejnë në shtëpi shëndeti dhe në spitalet të qyteteve. Nuk kemi nevojë për specializime 6 vjeçare,
nëse ka qenë funksionale pediatria. Se deri tani ka qenë praktikë ne kishim specializime 4 vjeçare. Se specialist. Ne kishim specializime 4 vjeçare, të cilat në 30 vjetorin e fundit dhe ende po na shërbejnë neve. Do thonë ka qenë funksionale, është funksionale për shkak të programeve të reja të specializimeve dhe natyrisht duke nënkuptuar këtu me automatizëm edhe avancimin e specializimeve, janë ndryshuar programet 60 mujore, falni, 4 vjeçare, 48 mujore në 72 muaj, që sot është një nga pengesat për mungesën e specializantëve ose specialistëve në institucione shëndetësore publike. E realizoni këta? Kjo nuk është e lidhur direkt me Ministrinë e Shëndetësisë, unë mund ta iniciojë Fakulteti i Mjekësisë duhet ta pranojë si program të ri. Është për diçka të cilën unë e nxis dhe diskutoj me të gjithë faktorët të cilët janë të kyçur në krijimin e kuadrove të reja. Natyrisht numri i kufizuar i mentorëve në fakultetin e dedikuar, dhe në kapacitetet reale për të nxjerr kandidat apo specialist të ri është i kufizuar dhe edhe këtë duhet ta kemi parasysh. Një mentor sa kandidat mund të merr përsipër deri në specializim, duke pas parasysh edhe dallimet gjinore, domethënë te femrat për shkak të shtatzënisë potenciale. Po zgjasin pastaj më tepër edhe specializimi, kështu që e gjithë kjo neve na shtyn të mendojmë si ta shkurtojmë ciklin e prodhimit krijimit të kuadrave të reja specialistëve, të cilët do të shërbejnë në nivelin sekundar. Qofshin ato specialistik në shtëpi shëndeti apo në spitale të përgjithshme dhe natyrisht niveli terciar, klinika universitare, kërkon specialist të cilët kanë edhe notë mesatare më të lartë dhe janë të orientuar në zhvillim akademik të më të tjeshëm, e cila nuk ndalë gjithë jetës dhe kuadrot ose qasja jonë si sistem ndaj këtyre kuadrove do të jetë i ndryshëm dhe kjo është qasja ime në këtë problematikë, si mund të zgjidhim ne edhe ti shërbejmë populatës tonë, po edhe të kryojmë kuadrat të cilat do t'jenë me perspektivë për të ardhmen dhe për shkencën në përgjithësi. Minister, lajmëruat ditë më parë, do me thënë se do kemi raportin të aq pritur, apo jo për raste që ndodhen, apo jo tani deshëm, apo jo, po duhet kthehemi edhe ne dhe ta përmendmi rastin si që është për shembull të shumë pritur që ka të bëjë me raportin e fundit për klinikën Xhan Mitrev që kishim ndodhi që ajo që ndodhi ende nuk dimi sakt shkurt për këtë temë, nga se kemi edhe tema tjera. Çfarë mund të thoni për shikuesit e provitës në këtë temë, çfarë ndodhi shkurt ose si do zgjidhet kjo çështje? Kështu, pjesa e analizës profesionale pothuajse ka mbaruar. Mund ta konsiderojmë si të mbaruar. Tani unë jam në fazën e kur kam krijuar ekipin profesionist jurist, të cilët duhet të shqyrtojnë gjitha aspektet juridike, çfarë masa mund të merren për çështjet e caktuar. Ministria e Shëndetësisë me institucionet të cilat janë lidhur apo në orbitën e saj, siç është për shembull Agjencioni i Barnave Mallmet, që është i pamvarur, por i lidhur me sektorin e shëndetësisë, me Ministrinë e Shëndetësisë, është Oda e mjekëve, fondi sigurimi, e cila duhet të jep mendim për rastin Brezev, është inspektorati shëndetësor i cili sërish është në orbitën e Ministrisë së Shëndetësisë, por është organ në vete. Të gjitha këto me raportet e tyre janë drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë për të sublimuar një raport të përgjithshëm, duke pas parasysh se ne si Ministri e Shëndetësisë kemi ingerenca për disa pjesë të marrim masa direkte ndaj Spitalit Klinik Xhan Mitrev, por jo edhe në vlerësimet juridike në aspektin e dënimeve apo vlerësimeve juridike si që kanë të bëjnë me ingerencat në prokurorin publike. Juristët janë duke përpiluar tash raportin, ne do duhet pas përpilimit të raportit final për gjitha 5 aspektet të përkujtoj është Agjencioni Mallmet e cila ka të bënë me analizat klinike. Kulumtime klinike janë bërë se jo. Është rasti Brezev, i familjes Brezev, të cilën Oda e mjekëve e shqyrtoi si rasti veçantë. Është inspektorati i shëndetësor i cili analizon aspektin e ingerencave, ka pas të drejtë të trajton pacient me COVID apo jo. Në këtë mënyrë, po. Domethënë çfarë e drejtë i është dhënë.
Pastaj është Komisioni për Infeksionet Intrahospitale, të cilin e kam formuar nga ekspert e mikrobiolog dhe epidemiolog, dhe naturisht është Komisioni me vëllim më të madh të punës, Komisioni profesionistëve të cilët u morën me analizën e hemofiltrimit si procedurë e cila kishte apo nuk kishte indikacion për trajtim të pacientëve me COVID-19. Dhe të gjitha këto 5 raporte duhet t'i sublimojmë, atëa për shkak procedurave juridike ne fillimisht duhet t'i drejtohemi në Spitalin Klinik Jean Mitrev për vlerësimin tonë se për pilimin fillestar. Natyrisht do duhet pas komunikimit me ta, do duhet ta njoftojmë edhe prokurorin publik. Ministër, patëm rast tani, ndoshta nuk është e hiqme ti përmendni se gjatë gjithë kohës, po ja që edhe ne, me qenë se është një farë lloj retrospektive, ky emisioni ynë i fundit për këtë vit, ne patëm domethënë edhe drejtorin e spitalit klinik për fëmijë, bënë çfarë bën apo jo. Dollet disa herë për këtë çështje. Për shikuesit e provitës shumë shkurt, cili do kishte qenë komenti juaj, do vazhdoni me punë që të shohim edhe klinika të tjera, drejtorë të tjerë eventualisht kanë bërë madhvërzime të tilla apo jo? Ndoshta vlen si rasti të zëm tani. Po ndoshta vlen të përsërisim për opinionin se çdo spital publik shëndetësor. Keni lëshuar inspektorët në raportet. Sepse edhe menaxhuesit apo jo të spitaleve, klinikave duhet tani të japin raport se çfarë kanë bërë gjatë vitit dhe duhet të keni edhe jo dhe duhet të jeni ndjeni se çfarë është punuar çfarë jo. Institucionet shëndetësore publike bazohen në marrëveshje kolektive. Respektimi ose mos respektimi sjell në vete përgjegjësi ndaj menaxherëve të cilët janë emëruar nga ana e ministrit. Për herë të parë po bëhet një inspektim kaq i gjerë të gjitha institucionet shëndetësore publike për mënyrën e menaxhimit apo lëshimit të pagave mujore për drejtorët. Zakonisht bëhet ndjekje e punës në një apo dy institucione të caktuara, kësaj radhe ne vendosëm për shkak të informacioneve të ndryshme që na vinin kohë mbas kohë, mos respektim, dikun pagesë të tepër, dikun pagesë më të shkurtuar për punonjësit. Vitin e kaluar këso kohë kishte ndryshim të ligjit për marrëdhënie pune dhe aty u parapa dita e diel si ditë jo pune, por në shëndetësi nuk ishte nxjerrë nga ligji për shkak se shëndetësia nuk mund të punon me orar pune deri të shtunën, por e diela të jetë e lirë për arsye të dhënies së shërbimeve shëndetësore 24/7, po më parasysh ditën, festën, rrethana të ndryshme. Mira, pat keq përdorim edhe në klinika të tjera. Dhe këtu, ose endi si keni ato hasëm, dhe këtu hasëm në paregullsi të formimit të rrogave apo pagave mujore për gjithë nivelin. Duke filluar nga menaxherët, te punonjësit, kishte ankesa kohë mbas kohë drejt sindikatës, sindikata reagonte te drejtorët dikush merrte masë, dikush jo, dhe kishin paregullsi në implementim të marrëveshjes kolektive. Për shkak se ishte një problem sistemik, ne kishim si obligim, si Ministri e Shëndetësis, shkurt thënë, si punëdhënës për gjitha institucionet shëndetësore publike, e pamë si obligim për ne të mbajmë një trajnim të gjithë kuadrave të cilët janë të lidhur ngusht me vendet e punës ku formohet paga mujore për punonjësit. Pasi e kaluam atë fazë dhe ju dham instruksione se si duhet veprojnë ata me pagat mujore, vërejtëm se në disa institucione kishte vazhdim të praksës së vjetër dhe kjo ishte iniciativa të cilat janë ata kushtimisht klinikave qytetarëve ata kushtimisht kanë gjetë arsye se si duhet bëhet duke mos respektuar vendimin e rregull, do i lejoni më apo jo këto gjëra, kthehemi te vërejtëm paraqësi në disa institucione kemi dhënë vërejtjet tona dhe janë përmirësuar ata. Në disa institucione shëndetësore publike nuk janë përmirësuar dhe aty kemi marrë masa. Këtu e dëshmova bindjen dhe vendosmërin për të marrë masa ndaj të gjithë atyre të cilët bëjnë paregullsi në ndarjen e finansave në fund të muajt apo pagave muajore, pa marrë parasysh a është për drejtor, për punonjës, për të angazhuar me kontratë pune, kështu me radhë. Primaren, sekundaren e kaluam si pas jush, po?
Më mërmenja se ka shumë të flasim, po s'paku problemet kryesore dhe ky që ti përmendmi në mënyrë telegrafike, shkojmë me pikën më dobët të gjithë neve, minister. 25 vjetë flasë kur do kemi qender të le, pjus, qender të re, godin të re të klinikës në Tereza, qendrës, apo jo, aty kemi shumë klinika, është kompleksi klinikave. Halet e vjetra, vitiri, po vjen jo njerë, po me dekada po shkon. Kështu ende kemi pacientë cilët në ato krevate lëvizese në përkaldërma shëtisin prej një klinike në tjetër, qoftë alivanosur, qoftë smur shumë. A do jeni ministri pari, cili ndoshta do jeni në histori me këtë projekt, cili do me thënë e kanë filluar mjaft ish kolegë të juaj dhe prapë ti si nuk kanë bërë asgjën këtë drejtim, po nga nga tjetër tani keni edhe 8 milion euro penale që gjuhet t'i epni një firme, po jo italiane, pasi që është prish kontrata. Çfarë do bënë ministri shëndetësisë Bekim Sali në këtë drejtim? Do kemi apo jo nisjen e fillimit punimeve në qendrën klinike në Tereza? Është një temë dhimshme për çdo minister i cili në fillim të mandatit të tij jep prioritet qendrës së re klinike universitare dhe natyrisht me kapacitetet e veta edhe individuale po edhe institucionale mundohet në drejtim të realizimit të kësaj të këtij projekti kapital i cili është në interes nacional. Unë opinioni është i njoftuar se ka marrë disa masa duke pas parasysin të kaluarën çdo projekt nacional pa marrë parasysh është autostradë, është qoftë universitet, qoftë spital apo çka do qoftë, ka qenë i bojkotuar apo i minuar kushtimisht tan për shkaqe politike. Dhe në emër të revizioneve të ndryshme, zakonisht janë bllokuar punimet, projektet dhe ajo është projekti fundit ish ministrit e keni bllokuar apo thjesht ka qenë bllokuar nga vetveti ju? Çfarë ka ndodhur? Ajo, nëse u kujtohet me 2000 me shumë amandamente ka qenë bllokuar si hap të cilin atë aso kohë kam planifikuar. E para që e bëra ishte formimi një komisioni politik i cili do të sjellë konsenzus politik lidhur me projektin e caktuar. A u pajtuan? Ne kemi në përgjithësi kemi pajtim politik nga gjitha palët, qofshin ata të kyçura në mënyrë direkte, me kontribut direkt, qofshin ata të cilët në kontinuitet ne i kemi njoftuar për ecurinë e punës drejt analizës për qendrën klinike universitare, e cila duhet të ndërtohet në Shkup. Por së fundi, për arsye se qasja për mendimin tim dhe gjithë ekipit i cili ka punuar në njësitin projektues, qasja e zëvendësimit të qendrës klinike universitare në Shkup nga vendi aktual në një vend tjetër është vetëm ndrimi i lokacionit, por shprehit e njëjta. Dhe kjo është një gabim të cilin ne do të kishim mund ta bëjmë dhe pasojat e kësaj do të ishin pakënaqësi edhe më e madhe edhe nga popullata, edhe nga politika, edhe nga investuesit, për arsye se si që se ka dhe më herët, me 2000 udhëzime në bazat ditore drejt Shkupit, do më thonë drejt institucioneve shëndetësore publike në Shkup, nga mbrendia e shtetit, shprehia e njëjtë do të praktikohet qoftë ajo në Vodno, qoftë ajo në Spitalin Klinik Universitar të Ri. E njëjtë shprehi. Me rëndësi është ta kemi, po pastaj do mendoni për lëvizjen dhe qarkullimin e pacienteve. Ne duhet të fillojmë një hap më herët. Qarkullimin e pacientëve si do ta dispersojmë, pastaj ta bëjmë ndërtimin e qendrës klinike universitare, për arsye se kapacitetet e saj duhet bëhen në bazë të planit të përgjithshëm. Ekziston? Jo, ju e keni sigurisht e keni menduar këtë mirë, po unë kështu, nëse më lejoni, ekziston plani strategjik nacional i cili duhet të realizohet deri në vitin 2030. Aty është kapacitetet hapësinore, infrastruktura, janë kapacitetet njerëzore, si mund të rritet numri i specialistëve, mjekëve, përgjithshëm, niveli primar, sekondar, terciar, si duhet të jetë dispersimi i shërbimeve, çfarë lloj shërbime do të bën
niveli primar me ato 5 protokollet të cilat do të ishte. Edhe kso, strategjia, më falni ministri që më ndërprerë, nga ministra tjerë, domethënë edhe ata kanë bënë një strategji edhe për kuadrin, se çdo ministër që ka kaluar ose zëvendës ministri ka thënë këto. Në shëndetësi është hera e parë që kemi strategji konkrete deri në vitin 2030. Është hera e parë që kemi 2030-ën, po kemi pas deri në 2025-ën, keni ndryshuar diçka nga ajo? Jo, 2021-2030 është kjo, është dokumenti i miratuar nga ana e qeverisë dhe është pajtueshmëri për të respektuar gjitha planet të cilat janë shkruara në atë dokument. Ajo që po e bëjmë është analiza e gjithë territorit shtetëror dhe adaptimi i veprimeve tona lidhur me strategjinë e cila është shkruar. Për shembull, që të jemi më i kapshëm edhe për shikuesit ton, po edhe ju do të kuptoni më mirë, në kohën e ish Jugosllavisë, qasja për shërbime shëndetësore specialistike, spitalore, ka qenë në nivel të qytetit. Prandaj kemi spital të qytetit Kumanov, Tetov, Gospival, Shtruk, Ekstumerat, çdo qytet ka nga një spital, por në ditë të sotme, për shkak të qasjes më të lejtë, më thënë rrugët janë më dhe komunikacioni është më i lejtë, sot qasja është regionale. Për shembull, Struga dhe Ohri kanë 8 institucione shëndetësore publike. Janë 8 institucione në largësi hapsinore prej 14 km mes një qytetit dhe tjetrit. Janë 2 spitalet përgjithshme, janë 2 shtëpi shëndeti, janë 3 institucione të specializuara dhe një qendër për shëndet publik. E patërsi do e këtheni besimin që gjitha ta qytetarët, spaku ato kontrola specialistike sekundare, ti bëjnë atjetë më zvinë shko, pashtu i bia, po? Më thëmë, kjo që ka nën kuptonë? A, mjekësin terciare nuk e kanë atje, do të duhet të thoi. Nuk ka nevoj, nuk do të ketë nevoj Struga, për shembul Strumica, Gjevgjelia, Velesi, Kavadari, Kërçova të ketë nivelin terciar. Nivelin terciar ka të bën me institucione arsimore, ka të bën me nivel më të komplikuar, do më thëmë për rraste më të komplikuar atë i trajton. Nivelin sekundar mund të sublimohet në, do më thëmë, fuzionim i dy institucioneve në një. Nën kupton, bashkimin e kapaciteteve të spitalit përgjithshëm Ohër dhe Struk në një kapacitet të përbashkët, i cili në aspekt të harxhimeve regjike mujore do të jetë 50% më i ulët, për arsye se nuk flasim për dy institucione, flasim për një, për kuadër do të ketë më tepër se sa që duhet, që nën kupton, më të përkushtuar në aspektin e shërbimit të pacientëve, për shkak të kontinuitetit të shërbimeve të cila do të japet çdo repart në një spital. Në kushte normale, një repart për të funksionuar do të kemi 4 specialistë, të cilët në 24 orë në 3 turne ofrojnë shërbim shëndetësor. Duke pas parasysh se personi i katërt është ditë të lirë ka, për shkak të turnit më hershëm, ne kështu do të kemi kontinuitet në shërbime shëndetësore. Sot ndodh që ne kemi në 2 turne nga 12 orë apo 8 dhe 16 orë dhe funksionaliteti i personelit është më i ulët se sa në kushtet normale. Rregull. Ideja e kësaj është si mund të arrim ne përmes infrastrukturës të bashkojmë edhe kuadrat dhe të ngrisim nivelin e shërbimit shëndetësor në vendet. A keni menduar domethënë, a keni vendosur domethënë planin për investimet këto spitale, sepse edhe ato godina në gjitha këto qytete ju që përmendni, ju dini vetë se çfarë gjendje janë, domethënë ato jo vetëm ndoshta që duhet riparohen, por gjithsesi ndoshta edhe më veç u ka kaluar afati se pas termetit duket janë të pothuajse gjitha. Tash nisim ja tani prej spitalit Kumanov, gjithashtu duhet investim spitalin e Kërçovës, më e dini edhe vetë se çfarë gjendje është. Po edhe në spitale tjera duhet të investohet, që pastaj se nuk është puna vetëm të kemi specialistë, ata specialistë duan të kenë kushtet punojnë. Në aspektin... A do të kjo se deri në 2030 ne nuk mund të kemi ndonjë ndryshim, ndonjë qendër klinike, apo si po i bie? Qendra klinike universitare në Shkup natyrisht se mbetet prioritet numër 1. Mirë po, paralelisht me te, ne jemi, e kemi zhvilluar edhe idenë dhe propozimin për, edhe për qeverin fillimisht. Edhe a kemi mjeta jo? Dhe natyrisht duke dhënë edhe zgjidhje financiare për këtë koncept. Për arsye se është e lehtë ndoshta të përcaktohen nevojat e sistemit shëndetësor, mirë po, mënyrën e financimit të kësaj nevoje, ne kemi zhvilluar edhe këtë pjesë dhe jemi në tani në mbledhjen e fundit të qeverisë, ne dhamë edhe një koncept ide
si duhet të riorganizohen gjitha kapacitetet infrastrukturore shëndetësore të nivelit sekondar dhe terciar në vendin ton, për gjithë shtetin, sa institucionet të reja na duhen të ndërtohen, sa do të na kushton e gjithë kjo, për arsye se kur ndërtohet institucion i ri nuk është vetëm ndërtesa, po janë edhe sisteme efikase të digitalizimit, sa do të kursejmë nga këto sisteme, cilë është efikasiteti energetik të cilën do të kursejmë ne, ku do t'i fokusojmë mjetet më tepër, për arsye se do të kemi lirim të mjeteve financiare të cilat merren nga fondi i sigurimit shëndetësor dhe riorganizimi i kapaciteteve kadrovike për institucionet e caktuara, ashtu si që ceka nga bashkimi dy spitaleve, që ka përfitojmë ne. Do me thënë, konceptin e keni bërë, a mund se kemi shumë zgjidhje financiare mund të po, ndoshta. Prandaj tash ta rrëmbullaksoj me zgjidhje financiare, si do ja dini se këto janë investime të cilat janë kështu. Nuk janë të... është spitali i kliniki i Shtipit është në ndërtim e sipër dhe këtë mendojmë ta përfundojmë. Natyrisht edhe 6 institucione të reja do të ndërtohen dhe të jenë në shërbim të qytetarëve për hir të funksionalitetit më të mirë. E gjithë kjo është një koncept të cilin po e kemi zhvilluar ne, besoj se do të jetë model i vetëm i Maqedonisë, së veriut, dhënë të qeverisë dhe pastaj ajo natyrisht do duhet të ndoshta do të ketë nevojë edhe të kalon në parlamentin e Maqedonisë së Veriut, është kompenzimi i spitaleve të vjetra me spitale të reja, që nuk kupton e vjetër për të re investitorët, të cilët janë të sektorit privat, në hapësirat aktuale të spitaleve do të mund të bëjnë investimet e tyre kapitale dhe në kundër vlerë shtetit i ndërtojnë institucionet të reja nga zero me pajisje, me gjithë shka në te, që simbas... Keni pas kontakte, ju duket e realizushme... Që simbas logarive tona, që simbas logarive tona dhe për shtypjeve të para të cilët biznesmenës shqiptar të odës ekonomike të Maqedonisë së Veriut ua kemi ofruar si ide, si koncept dhe kemi kërkuar nga ta të japin mendimet e tyre dhe vërejtjet eventualet që mund t'i kenë, kanë shprehur nga dishmëri për ta trajtuar si çështje investimi në biznes planet e tyre. Që nëm kupton, nëse kapacitetet tona biznesore janë të gatshëm të mendojnë dhe drejtohen drejt këti investimi, është efikas, është i mundshëm, fizibiliteti i saj është pa dyshim i pranueshëm, dhe tani më mbetet mua si i pari i resorit të mundem të këtë ta realizoni, ta trajtojmë sa më tepër me gjithë faktorët të cilët ndikojnë në vendin tonë, janë shoqatat e ambientalistëve, janë biznes grupet. Në me thonë, momentalisht është vetëm thjesht ide, apo jo edhe përpjekje, apo jo? Është koncept ide dhe përpjekje paralelisht. Dhe përpjekje, po. Do të thotë s'kemi datë, s'kemi vit kur mund të kemi. Do të duhet t'i gjejmë kapacitetet e mbrenqme financiare dhe të jepet mundësia që me vendim të qeverisë të jepet investitorve mundësia që të ndërtojnë kapacitetet tona shëndetësore në kundërvlerë të marrin lokacionet të cilat i kemi për spitalet e vjetra dhe ata të vazhdojnë bisedime, takimet që i keni bërë, mund të kemi ndonjë datë kur mund të fillon për shembull. Nuk kisha dashur të precizoj kohë për arsye se do të më ftonin në emision dhe do të thoni se deri ku kemi mbrit. Rregull, atë shkojmë me tjera tema. Lista pozitive duheshte të zgjerohet me ca ilaçe. Kam shumë reagime këtu nga shumë shoqata të pacientëve, sidomos me fibrozë cistike, se nuk kanë ilaçet, më vjen keq, po duhet të jepni përgjigje, do kemi edhe nga shoqata të tjera, por kjo që më la përshtypje është për fibrozën cistike, ilaçet, edhe për onkologji thonë që nuk kanë ilaçet e nevojshme. Tani ju jeni ministër, çfarë do kishit thënë këtë drejtim dhe dal nga dal, do ju lë juve të përgjigjeni ose të thoni, të prezentoni mendimet e juaja parashikuesve të emisionit Provita. Unë jam në kontakt të vazhdueshëm me gjitha shoqatat të cilat kanë shprehur interesim dhe kanë kërkesë drejt Ministrit të Shëndetësisë për takim, diskutim dhe gjetje të rrugdaljes për terapitë të caktuara. Natyrisht, kjo edhe opinioni duhet ta kupton se ka të bënd me terapitë të cilët janë me shumat të larta financiare të cilët kërkojnë edhe koncentrim më të madh dhe angazhim më tepër
edhe nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, i cili duhet ta drejton këtë kërkesë drejt qeverisë. Natyrisht Ministria e Financave është ajo e cila duhet të përkushtohet dhe të ndanë mjete financiare shtesë për të trajtuar këto pacient. Unë çdo kërkesë të cilën e marr, nëse është diçka që ka të bën me suazat të Ministrisë së Shëndetësisë, nuk flasim pjesën profesionale, efikasiteti i barnave dhe kështu me radhë, domethënë ajo është jo diskutabile, për arsye se barnat inovative janë më efikase. Ilaçet, cilat i kërkojnë bazë të sugjerimeve të ekspertëve të kësaj fushe. Janë në sugjerim të ekspertëve. A do kemi listë pozitive dhe edhe zgjidhje për këtë kategori të pacientëve? Listën pozitive, unë edhe në emisionin e kaluar kishim marrë një iniciativë për përcaktimin e rregullores se si në fakt të ndryshimit në rregulloren e punës të komisionit i cili duhet të formulon dhe përpilon dhe formulon rregulloren e re për barnat pozitive. Tani, ne duhet të kthehemi një hap mbrapa për arsye se 12 vitet e fundit nuk kishim as rregullore për Tani kemi apo jo, si qevi ka fundi emisioni? Sot e kemi, do më thonë, sot mund të themi se kemi listë, më falni, regulore për listën pozitive. Kemi regulore për listën pozitive dhe kemi bërë dy qasje. Një është lista pozitive e barnave primare, të cilët pacientët i marrin në barnatore, dhe lista e dytë, apo qasje e dytë është për grupin e barnave të cilët kanë edhe implikacione fiskale më të mëdha drejt fondit të sigurimit shëndetësor, por që kryesisht jepen në spitale, në nivelin spitalor, që banorët në bletjen e barnave, furnizimin e barnave në barnatore, nuk do të influencon shumë. Në fazën primare pres nga komisioni të formulon listën e barnave të cilat gjenden në tregun ton, apo mund vinë në tregun ton, janë më inovative, më efikase në trajtimin e pacientëve të cilët u përshkruan terapi në nivelin primar. Jemi edhe definitivisht 2 minuta deri 3 maksimum. Shumë shkurt, eventualisht borxhet e mëdha të klinikave që kanë, unë di që është në adresë të fundit kjo temë ose kjo problematik, po megjithatë edhe ju keni të bëni këtu se apo jo Ministria e Shëndetësisë është dhe duhet kujdeset apo jo për kushtet ku trajtohen pacientit. Do kemi apo jo eventualisht shkytje të rrymës në për klinikat të cilat kanë borxhe? VN-ja ka paralajmëruar, s'dia i keni zgjidhur si problem. Jo. Eventualisht. Lidhur me lajmin i cili u përhap shumë në media për shkytjen e rrymës elektrike në qendër klinike universitare, unë disa herë kam përsërit se nuk mund të lejojmë në një gjë e tillë të ndodhë, po edhe në takim edhe me drejtorin gjeneral të EVN-s, ja kam cekur se ajo duhet të jetë opcioni i pamundshëm edhe për vetë furnizuesin, për arsye se ajo flet për një qasje... Ti reatojmë, do me thënë, nuk do kemi problem të këti. Nuk, më thënë, unë edhe individualisht nuk mund të paramendoj që një sistem shëndetësor mund të lejon që qendra klinike universitare mos të furnizohet me rrymë elektrike. Ashtu flitesh se borxhet... Natyrisht ishte fushat e cila duhesht të bëhet kundër harxhuesve të energjisë elektrike për të paralajmëruar për nivelin alarmant për harxhimin e energjisë elektrike në një periudhë që përballemi me krizë. Mirë po nuk është e lejueshme. U sqarua edhe për shikuesit e Provitës kjo çështje, nuk do kemi shkyqje të rrymës nëpër klinikat të cilat i kanë borxhe EVN-s. Me çka do krenohet Ministri i Shëndetësisë për atë që e ka bërë vitin 2022 edhe eventualisht planin ose atë çfarë do e bën vitin e ardhshëm, por shkurtimisht krejt. Unë mendoj se në çdo temë të cilin e kemi trajtuar sot, qoftë niveli primar, sekondar, terciar, krijimi kuadrove, domethënë në kohë kushtimisht thënë, në kohë rekorde po bëjmë ndryshime të shumta sistemike. Shive në qasjen në krijimin e politikave shëndetësore nuk e kam shumë në aspektin e paraqitjes së fasadave, të ndryshimeve, renovimin, për shembull, nuk se ka disa renovime të cilat i kemi promovuar ne, po ajo është pjesë punës së përditshme me të cilën mund të them se kemi bërë punë të mirë në disa reparte, renovimin e urgjencës në qendrën klinike universitare, mirë po, më tepër jam dhe shumë jam i fokusuar në ndryshimet sistemike të cilat
në fund të proceset janë lehtësime për pacientët. Edini si thuan, një ministër me një presje mund të ndryshon gjendjen e popullatës të cilët marrin shërbime shëndetësore, qoftë ajo në këtë rast në shëndetësi, por mund të jetë edhe në ekonomi edhe në arsim. Dhe shumë më tepër jam i fokusuar në këtë, si mundet më herët, më shpejt, më lirë të merren shërbime shëndetësore, këtë që e cekët për efikasitetin energjetik, për shembull, sa do të kursejmë energji elektrike me investimin të cilën mendojmë ta bëjmë ne. Shiveni, ne japim zgjidhje për shtetin ton me zero kreditim, zero kreditim, zero borç për popullatën, nuk i kushton as pak. Sa milion euro promovuat se keni vlera të cilën për investime pa i harxhuar buxhetin e shtetit. Domethënë ne nxisim një dy cikle ekonomike në shtetin ton. Domethënë qasja në rinovimin e gjithë infrastrukturës shëndetësore është me nxitje të dy cikleve ekonomike. Njëra është në ndërtim të spitaleve, të cilët janë 6 institucione të reja nga zero, janë përfundim i disa institucioneve të cilët duhet të rinovohen krejtësisht, dhe nxitje e ciklit të ri ekonomik në ndërtimin e banesave apo komplekseve të ndryshme banesore, qofshin ato biznes qendra, apo çka do qoftë të cilën në bazë të planeve urbanistike, komunat e caktuara do t'i parashojnë për investitorët në këtë sistem. Dhe e gjithë kjo, popullatën tonë nuk duhet të kushton asë një denar të vetëm. Minister, ishte këtë? Dhe të shtëm si për fund, nxisim investitorët të sjellin finansa ndoshta nga jashtë, si për shembull biznes sektori i gurbeçarëve tam. Le të jetë kjo një thirrje për gurbeçarët të koncentrojnë mjete financiare për të investuar në vendbanim, qofshin ata pa marrë parasysh nga cili qytet vinë, për arsye se e gjithë kjo do të nxisë një cikël të madh ekonomik në vendin tonë, dhe nëse flasim për 1 miliard euro investim në shëndetësi, kjo nënkupton edhe 2 miliard investim në komplekse të ndryshme, qofshin ato biznesore, banesore, vendbanime të reja e kështu me radhë. Do të thënë, është një cikël të cilën ne kemi menduar si mund të fitojmë të gjithë ne, duke ndërtuar edhe shëndetësi të re për gjithë popullatën, po edhe duke nxitur ekonomi shtesë për investitorët të cilët na e ndihmojnë neve sistemin shëndetësor. Unë sinqerisht ju uroj që këto plane, këto synime dhe këtë strategji të cilën e keni përbliruar, e cila duhet domethënë të realizohet nëse e kuptova mirë deri në 2030, do të thotë edhe 7 vjet, 8 vjet, ashtu si vije, po. Na mbetën 7 vite për të realizuar një ndërtim. Unë sinqerisht ju uroj jo vetëm juve, po pavarësisht se kush do jetë ministër, që ti realizoni këto reforma, se pacientët me të vërtet thashë edhe më herët, është rënd më t'i shofim duke shetitur në për kaldërmat, në për ato krevatet, sidomos në këtë ko. Besoj që sa do pak i shpalosët planet ato që fërre kini bërë, po edhe ato që presim që ta bëni. Nëse më lejoni. Se kretë në fund jemi të emisionit. Unë jam minister 11 muaj. Po. 15-16 janar do i bëni një vit. Me siguri kjo mund zgjas edhe një kohë të caktuar. Por me rëndësi të realizohet. Mirë po, në 23 vitet e mia, nuk kam qenë minister, pasi të mbaron mandati, përsëri nuk do të jem minister. Që nuk kupton se unë do të kem nevoj për shfrytëzimin e shërbimeve në këtë sistem shëndetësor. Do të jem shumë i kënaqur nëse diçka kemi arrit të avansojmë shëndetësi në vendin tonë, dhe unë nesër, të gjithë ne jemi potencialisht pacient po. Dhe nuk dim në moment të caktuar në çfarë vendi mund na rastis të kemi nevojë për shërbim shëndetësor. Natyrisht do të jem shumë i kënaqur me punën që është bë, nëse në të ardhmen i shfrytëzoj ato kapacitete të cilat ne i kemi investuar apo kemi mundësuar të na mundësojnë të na japin shërbime shëndetësore në vendet e caktuara. Pa marrë parasysh është nivel primar, sekondar, terciar, në Shkup, në Strug, në ndoshta rrugës, në Ohër, në Veles, e kështu me radhë. Kështu që qasja gjithmonë çdo ditë për mua është individuale, duke menduar se nesër jam pacient, ku kisha dashur mua të më shërbejnë.
Minister, ju uraj suksese gjatë realizimit të planeve të juaj si Ministri i Shëndetësisë, por gjithsesi para së gjithash ju uraj juve shëndet, por gjithsesi edhe gjithë shikuesve të emisionit Provita. Faleminderit shumë. Faleminderit për mundësinë për të bashkëbiseduar, për të trajtuar edhe lajmet e mira si kapitacione për nivelin primar, po edhe gjitha risit të cilat janë bënë në nivelin sekundar, terciar, me specializimet. Jam shumë i lumtur që vitin 2022 e kemi nisë një cikël të ri të specializimeve në Universitetin Shtetëror të Tetovës dhe i kam dhënë detyrë vetes deri në ditën kur do të jem këtu në këtë pozitë të punojmë sa më shumë që të nxisim sa më tepër kuadrat të pranojnë të jenë pjesë e këtij programi për specializime në Universitetin Shtetëror të Tetovës, për arsye se vërtet ka kapacitet shumë të madh atje. Dhe kemi kuadra të mrekullueshëm, mjekëtëri, ambicioz, entuziast, të cilët shprehin çdo ditë më tepër interesim për specializime të ndryshme dhe detyrimi joni është që ato t'u mundsojmë ne aty. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve, ju uroj shëndet gjithë shikuesve tan, tuaj të emisionit, i cili është shumë i ndjekur, Provita është një brand i cili në 7-18 vitet e fundit funksionon. Dhe jam i lumtur, faleminderit për ftesën. Jam i lumtur që ndajtëm kohë të trajtojmë temat të përbashkëta në interes të gjithë banorëve tanë. Faleminderit edhe një herë, ministër. Faleminderit ju. Ndërkohë që falëndrime gjithsesi se shkojnë me kënaqësi më të madhe në adresë të shikuesve të cilët gjatë gjithë kohës janë këtu bashkë me ne dhe me të ftuarit tanë në studio. Falëndrim shkon gjithashtu edhe në adresë të gjithë atyre që ishin pjesë e emisionit Provita, qofshin mjek, personel mjekësor apo ekspert të fushave të tjera, por gjithsesi edhe ekipit tonë të cilin ju nuk mund ta shihni shikues të nderuar, zakonisht shihni mua si gazetare, por prapa meje qëndrojnë edhe më së paku 30 persona të cilët u kujdesen që ky emision dhe gjitha emisionet tjera qofshin të realizuara në teren apo në studio janë gjithmonë bashkë me mua, por edhe me të ftuarit tan. Ju uroj një vit të mbar, por para se gjithas shëndet se pastaj të tjera të besoj se edhe do vinë disi natën e mirë, mirë mbeqi dhe besoj se do na ndiqni edhe vitin e ardhshëm.